Mohamed Mera është i dyshuar i vrasi se 4 personave në një shkollë hebraike në Toulouse të Fransës si dhe tre ushtarve francesë një jam më parë. Lajmi bëjt i ditur nga gjensie e lajmeve AFP e cila thekson se 24 vjeqari francesë me origin algeriane jeton dhe 3 km larkë shkollës këndodhën vrasjet. Televizioni France 24 ka theksuar se autori dyshuar i vrasive në Toulouse ka telefonuar në redaksi dhe ka pranuar krimin. A i ka pranuar se është pjesë e Al-Qaedës dhe kjo është vetën fillimi. Gjithashtu, France 24 thekson se vrasës i ka deklaruar se ka filmuar shdove prim të ti. Ndërko, teksa policia franceze ka rethuar të dyshuar i në vrasive në Toulouse, Presidenti Nikola Sarkozy ka kërkuar që a i të kapet i gjallë. Tre oficerë policie janë plagosu gjatë shkëmbimit të zjarit në shtëpinë e rethuar në dësa të dyshuarit për vrasi është arestuar. Ministri Brent që më Claude Guenon theksoj si dyshuar që raportohet së është 24 vjeqar, ka pretenduar se ka ridhe me Al-Qaedan dhe sa i ka dashë të akmere për fëmijet palestines dhe po ashtu ka dëshiruar të ndëshkoj ushtrinë e Francës për shkak të ndërhyreve të jashme. Ndërkoni, Israel po shvilluane e ceremonit mortore të 4 personave të vrarë në shkollën hebraike në Toulouse të Francës.